Gjuha e trupit që ju bën të dukeni të suksesshëm. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Trupi ka gjuhën e tij, me anë të cilit përcillen shumë mesazhe. Studimet tregojnë se njerëzit të cilët dinë të komunikojnë në mënyrë efektive përmes shenjave jo verbale kanë nivele më të larta të inteligjencës emocionale. Më poshtë do të lexoni disa këshilla të gjuhës së trupit të cilat është mirë t'i adoptoni për t'u bërë të suksesshëm. Qëndroni drejt. Duke qëndruar I lakuar në karrige, duke I mbajtur bërylat në tavolinë dhe duke mbuluar fytyrën me duar janë shenja të mosrespektimit. Këto gjëra përçojnë mesazhin se nuk jeni të interesuar në atë çfarë tjetri po flet. Prandaj, është e rëndësishme të qëndroni ulur drejt për t'u dukur më me vetbesim, kjo është pozitë e fuqisë. Mbani mend, aq më shumë vend që zë trupi juaj, aq më të suksesshëm dukeni. Asnjëherë mos qëndroni ndredhur, kjo ju bën të dukeni të vogël dhe shërben si indikator se nuk jeni të fuqishëm. Kujdes me gjestet. Nëse I egzageroni gjestet tuaja, njerëzit do të mendojnë se jeni duke gënyer apo jeni duke u përpjekur të fshini ndonjë gjë. Në anën tjetër, gjestet si hapja e duarve tregojnë se nuk keni asgjë për të fshehur. Mos I prekni flokët. Nëse jeni një nga personat të cilët vazhdimisht I prekin flokët, luajnë me to apo përpiqen t'i rregullojnë, atëherë hiqeni këtë shprehje. Ky gjest I shfaq pasigurinë tuaj dhe tregon se nuk jeni të vëmendshëm.